Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si e fa dhe energji pozitive, kjo është lulja që duhet ta keni pa tjetër në shtëpi. është fakt që bimet kanë një efekt pozitiv në psikikën dhe jetën e njëriut, ndërsa hulumtimet kanë treguar se ndihmojnë në menagjimin e stresit. Disa për tyre madje konsiderohen se ndihmojnë në përmjërstimin e psikologjisë ton dhe ofrojnë gjithashtu një atmosferë më të kënçme. Lulja e bozhures konsiderohet si simboli fatit të mirë dhe ofron shumë përfitime. Konsiderohet gjithashtu se pamja dhe aroma e saj ndihmojnë psikologjin ton. Nuk është rasti që shumë nuse nështë e zgjedin për buqetën e tyre dhe dekorimin e kishës. Gjithashtu, bozhuret janë lule jarë zakonisht të bukura të pram verës të cilat të zbukuroj njetën tona dhe stinët në vijim. Në Kosovë dhe Shqipëri ka pa fund kultivues fantastik të kësaj luleje ma gjiplot. Pamja saj është e mrekulueshme dhe përkon me studimet e specialistëve të fori kulturës Si një nga bimët më efikase kundër mërzisë dhe stresit, bima e bozhurës kërkon kujdesin minimal përsa ko keni ndjekur të gjithë hapat e nevojshëm për mbiljen e saj. Kjo bim rritet vetë dhe nuk reagon mirë ndaj transplanteve. Lullet e bozhurës gjithashtu zbukurojnë ambjente tona gjdo pramverë. Ne do t'ju tregojmë se kjo bim është jetë gjatë, madje besohet si një bozhure jeton bi një qind vjetë. Kjo është periudha e duhur për të bërgati balkonin ose të kopshtin tuaj për ardhin e bozhurit. Këtë lule e gjeni në njërë rozë ose të kuqe dhe të gjitha nuansat e ndërmjetme. Bozhurët i gjejmë në disa varjetete kryesisht në ato me një ose dy shtresa petalesh, të tjirat me më shumë petale dhe së fund por jo nga rëndësia, farën japonese që është spektakolare. Bozhurët e tila janë aqë të bukura sa shtresat e një pas njëshme të petaleve të cila të lëmë pa frym. Këdo që të zjedhësh mes këtyre varjeteteve do të mahnitësh ndaj aromës, lullëzdimit, bukuris dhe lehtësis në rritje. Bozhurët i gjeni në të gjitha dyqanet e lulleve bashkë me farët ose fidanët për katës të cilët mundet që ti mbilni në shtëpin të uaj. Periuda e dur për mbilin e bozhureve si pas informacioneve është muaj i prilit në zonat me klim të ngro dhe majos të qërshori në zonat me klim të ftot. Mbilin e bozhurit dhjel duhet të jeti shkrifë dhe i pasur me ple. Baza me rëj në formë rëthore duhet vendosur në dhe dhe me shumë kujdesë për të mos dëmtuar degët e imta që dalin prej saj. Nëse e keni mbill tashmë dhe dëshironi ta transplantoni në një e në më të madhe zgjitni një që të ketë bazë më të gjërë me një diametrë prej 25 dhe në 60 cm. Nëse e toni në një vënd të ftot, atë herë rënjët e bozhurës duhen futur në në dhe dhe për të pak të në 5 cm. Ndërsa nëse jetoni në vënd të ngroht, ato duhen futur 1 cm në nështi përfaqe. Vëzhurja ka nevoj për hapstirë dhe për të pasur ple organik me një kullim sistemi të mirë. Zgjidhni një vendodhi të mirë ku lullet mund të rritën pa u shqetësuar dhe mbrojni nga stuhit. Mbilni largë pëjmëve dhe shkureve sepse bozhurja nuk dëshiron të konkuroj për ushim dhe lagështi. Gjithashtu mbilni një hapësir nga njëra tjetra dhe lejoni qarkullimin e ajrit. Bozhurja kërkon djel dhe falti qenë në mënyrën më fantastike të mundshme. Kjo bim, si e fatë të mirë dhe është një magnet për para. Besohet se edhe kjo bim tjetër tërheq fat, para, fat të mirë dhe prosperitet në shtëpi dhe nëse si pas fengshuit e vendos një atë në vëndin e duhur në shtëpin tuaj, a i do të jetë një magnet i vërtet për një energji pozitive, bambu ose sanderjana, njët edhe me emrat bambu uj ose ndryshes t'i bima e mëshirës, Edhe pse kjo bim duket si bambu, ajo nuk është në të njëtën familje me bambu në vërtet, është shumë dekorative, ka kërcel të gjatë nga të cilat mbajnë gjethet të gjata, pritë një regullisht bimën, kjo do të ndihmoj në drejtimin e energjis në kërcel dhe në rritjen e gjetheve të shëndechme. Si pas, feng shui, kërcelet e bambus kanë kuptimet të ndryshme, kur bëhet fjalë për tërheqen e pasuris. Të tre kërcelet besohet se përfajsojnë fatë të mirë, pasuri dhe jetë të gjatë, pes ose gjasht kërcelet s'jelin para dhe fatë të mirë dhe shtatë kërcelet mund të simbolizojnë shëndet të mirë. Nëse e vendos një bimën në pjesën veri lindore të shtëpis ose zyrës atëherë pasuria dhe financa, do të aktivizohen. Ana lindore e shtëpis besohet se të gjithashtu shëndetin. Bima e cila ju stilë shumë fatë dhe para, nëse jeni njërës të cilët i do një bimë dhe përpichëni që gjithmonë të mbani një lule afer vetës, atëherë kjo bimë është ndërbimët e duhurat, përveç pastrimit të ajrit, mbrojtjes nga plura dhe kimikatet e dëmshme, kjo bim është një ndër bimët më të njohura për përcilin e energjisë pozitive në shtëpin tuaj. uaj. Pa fund njërës në përbot janë të interesuar për bimën e njohur si krasula, ovata ose si që të gjithë njërës e quajnë bima e fatit. Teknikat e lashta kineze gjithashtu kanë treguar dhe kanë bërë ndër shekuj brez pas brezi këtë bim si një fatësielse dhe një oguri mirë për shumë para. A të herë, kjo bim me gjelëbërim në të gjitha stinët besohet se si e fat në anën financiare të gjithë familje, të gjitha ta të cilët kanë udhëtuar në përbot e kanë parë këtë bim në për apo hotele të ndryshme. pasi kjo bim, si pas ekspertëve të feng shui, stil fat në biznes dhe ndihmon në ruajtjen e ekwilibrave një kohostisht. Mirë po nuk përfundon këtu. Po mendoni ndoni të përmjërsoni shanse tuaja për të pasur shtëpin tuaj bim dhe lule që njëhen për vetit e tyre të fatit, përveç se tashmë ato ofrojnë përfitime për shëndetin si pastrimi i ajrit dhe reduktimi i stresit, disa bimë dhe lule të freskëta munden që të rrisin fatin tuaj në dashuri, pasuri dhe shëndet. Bambu facilse. Kjo bambu është e njohur për të rregjen e energjisë pozitive dhe është një bimë e zakonshme e fatit të mirë në shumë vende duke përfajsuar një fatë të mirë numri i kërcelve që ka kjo bimë bambuje, për cakton se cila zone jetës tuaj po të req fatë të mirë. Për shembu, tre kërcen fokusohen të lumëturia, pasuria dhe jeta e gjatë. Gjasht e fati dhe pasuria, shtat të shëndeti mirë, nënd fati ma dhe djetë për sosë mëria. Pema e parave Pema kineze e parave bestohet se s'jelë fatë dhe para, me një trung që është gështetuar në ndërsa bimët janë të reja dhe të lakueshme. Vazo e fatit të mirë janë të blokuara brënda gërshetave. Kjo bimë është gjithashtu një pastru e si shkëllqy e duke kryuar që të si në shtëpi. Bima jade e konsideruar si një bime fatë për shkak të i gjatsis dhe gjetheve të rumbullakta dhe të trasha, të cilat të reqin pasuri, Bima jade është një bime bukur jeshile e cila përshtatet në gjdo hapsir të shtëpis tuaj. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pat video ton, tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë, që të informohen edhe shokët uaj. Falemin derit!